Rikthehemi drejt për drejt, nderuar shikues, do ta nisim me një lidhje live me kolegen Klodiana Lala sepse përsëri është paraqitur në SPAK zonja Xhaçka, ministra për cilën do të kemi informacionet në të fundit nga Klodiana Lala. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Nisida. Ish-ministre e Mbrojtjes Olta Xhaçka brenda një muaji u paraqit në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për të dytën herë. Herën e kaluar ajo dha shpjegime në lidhje me një kallëzim të Partisë Demokratike që kishte të bënte me veprën penale të shpërdorimit detyrës, të cilën Partia Demokratike thotë se zonja Xhaçka i ka shpërdoruar gjatë kohës që ka shfrytëzuar dhe përdorur një helikopter ushtarak në fushatën zgjedhore të Partisë Socialiste në Dibër. Gjithashtu, ata e dyshonin dhe akuzonin zonjën Xhaçka edhe për veprimtari ose përdorim të funksionit për veprimtari politike dhe zgjedhore për shkak të përdorimit të këtij helikopteri. Ndërkohë që këtë herë zonja Xhaçka sipas informacioneve nga prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar është duke u marrë në pyetje nga prokuroria Manjola Kajana në lidhje me dy kallëzime të bëra nga Artur Meqollari, ish zëvendës komandant i forcës detare. Zoti Meqollari bëri një kallëzim fillimisht për bazën e Limionit në Sarand, e cila bazë e cila është dhënë me qira dhe sipas zyrtar dhe ish zyrtar të lartë, përfshirë edhe ministrin e mbrojtjes së kohës, kanë vepruar në kundërshtim me ligjin pasi kjo bazë është dhënë me qira në kundërshtim me planin e vendosjes dhe përhapjes pa marrë më parë miratimin e presidentit. Më pas ai bëri një kallëzim të dytë që lidhe me bazën detare të Shëngjinit, aty ku sipas zotit Meqollari në kundërshtim me ligjin është ndërtuar një objekt 4-katësh nga një kompani private. Për këtë arsye, më herët prokuroria e posaçme ka qelur një hetim dhe pyeti deputetin socialist Bardhyl Kolçaku, i cili më herët ka mbajtur edhe postin e shefit shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura, e ballafaqoi këtë të fundit me kallëzuesin Artur Meqollari, ndërkohë që është duke marrë në pyetje të gjithë zyrtarët dhe ish-zyrtarët e përfshirë në këtë çështje. Zoti Meqollari ka kallëzuar dhe presidentin e Republikës, zotin Bajram Begaj, por ende SPAK nuk ka një përgjigje dhe nuk ka konfirmuar zyrtarisht nëse do ta thrasë dhe marrë në pyetje kreun e shtetit. Zonja Xhaçka ka më shumë se 30 minuta që ka hyrë në ambientet e prokurorisë posaçme, ku do t'jap shpjegime, duhet theksuar dhe sqaruar për opinionin publik që ajo po pyetet në cilësinë e personit që ka dieni për rrethanat e veprës penale apo të ngjarjes. Po, faleminderit Klodi për gjithë informacionin që përcollën.